Shqiprinë dhe shqiptarët do të kemi në fokusin e diskutimeve gjatë gjithë minutazhit të ftesë në 5 për ditën e sotme. Do të jemi për Shqiprinë e sugjeruar nga New York Times, por edhe Corriere della Sera dhe sugjerime që lidhen me turizmin. Por jo, si kundër kemi dëgjuar, kemi parë deri më tani që lidhen me vendet e bukura, me natyrën, me plazhet, qoftë me turizmin malor. Në këtë rast bëhet fjalë për një rrugëtim ciklistik shumë të bukur që mund të bëjnë të gjithë ata që janë të apasionuar mbas bicikletës, mbas të ngarit të bicikletave dhe shijimit të panoramave dhe vendeve të bukura nëpërmjet bicikletës. Është një nga 52 vendet ky tur brenda Shqipërisë që përfshin disa qytete shumë bukurira për cilat do të flasim e që sugjerohen nga New York Times. Ndërkohë që do të jemi në një diskutim me një panel në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë që lidhet me sjelljen konsumatore të shqiptarëve. Në qoftë se në vende të ndryshme të Evropës është vënë re një orientim i atyre që shkojnë të bëjnë pazaret nga kostot, në rastin e Shqipërisë është vërejtur që në fakt udhëhiqen më tepër nga cilësia, nga shija, nga shija. Ato që ose e pëlqen, e duan, e marin, pra nuk orientohen shumë nga kostot. Do diskutojmë pas pak, ndërkohë që qëndrojmë të ky sugjerim i bukur që vjen nga New York Times dhe Corriere della Sera. E ndjekim, diskutojmë pas pak studio. Prestigjosja italiane Corriere della Sera e ka kushtuar një reportaj të gjatë Shqipërisë, kryesisht asaj jugore, të parë nga bicikleta në atë që cilësohet si rruga e ciklizmit të UNESCO-s. Edhe New York Times gjithashtu sugjeron udhëtimin 15 ditor për të përshkuar 1085 kilometra dhe 4 vende të UNESCO-s me bicikletë në një nga vendet më të egra dhe më pak të njohura në Europë. Aventura nis pikërisht nga Tirana, e cila cilësohet si kryeqyteti i zhurmshëm i tokës së shqiponjave. Dhe për 2 javë vazhdon në Shqipërinë e Mesme, në juglindje përgjatë brigjeve të liçenit më të vjetër dhe më të thellë të kontinentit, Ohrit, e për të vijuar më pas në jugun e Shqipërisë, në brigjet e lumit të fundit të egërt në Europë, Vjosës. Krahas bukurimeve natyrore gjatë një udhëtimi të tillë, çdo kush ka mundësi të njihet me qytete me histori mira vjeçare, të shpallura pasturi botërore nga UNESCO, vende arkeologjike të paçmueshme, plazhe të pacënuara, gjire sekrete, kështjella me pamje nga deti. Natyrisht, që turistët në këtë zona mund të shijojnë edhe gastronominë, e cila në artikull konsiderohet si ekselente. Jo më kot, rruga e ciklizmit të UNESCO-s është rënditur nga New York Times si një nga 52 destinacionet kryesore për të vizituar nga pushuesit gjatë vitit 2023. Lasim pak më shumë ata që e kanë shijuar një rrugë të tillë, madje edhe kanë kontribuar për të bërë këtë jehon kaq të mirë për vendin tonë. Me doktorin e bicikletave, Klar Drexhepaj, jam në studio. Me krye bashkiaken e bicikletave, Idem Petraj. Pierre Noshi, këngëtar i njohur për që sot është si ciklist në kohën e lirë. Kemi folur edhe për pasionin tënd, Pierre, për të udhëtuar edhe për të shëtitur me bicikletë. Para se të shkoj tek dy ekspertët, krye bashkiakja dhe doktori i bicikletave, për ty si apasionuar, si njeri që organizon të tjerët në kohën e lirë për të udhëtuar me bicikletë, si të duket ky lajm dhe a e ke bërë ti vetë këtë tur, 15 ditor? Si lajm është fantastik. Unë vjet kam dashur të bëj diçka të tillë. Po fatkesisht nuk më bashku asnjë nga shokët, nga që realisht është diçka që doj çik përgatitje. Përgatitje fizike për ta përballuar, ëh. Duhet, domethënë nuk duhet të jesh nga zero nga bicikleta dhe po shëtitë gjithë Shqipërinë me bicikletë, sepse do bësh 70-80 kilometra në ditë, do bësh 1000 sa metra ngjitje. Pavarësisht sa vash avash, po prap doj çik përgatitje. Domethënë, me ideja është që ti bësh me qejf. Unë normalisht bëj stërvitje për ditë me bicikletë dhe e kam gjë normale, bëj diçka të tillë. Si vjet kam për ta bërë, është e sigurt. Të duaj ky sugjerim, ëh, nga revistat e gazetat e huaja. Një shtys më shumë po. një shtys më tepër. Klar, ti e ke bërë këtu e sa vite përpara? 10 vite përpara. Këtë udhtim, me bicikletë. Me thënë të drejtën, ky si itinerar, një pjesë më saktë, një pjesë e këtij itinerari ka mbi 10 vite që ofrohet si tur nga shumë tur operatorë shqiptar. Për turistat e huaj, fatkeqësisht, ende jo për shqiptarët që
nuk e kam pas mundësi, ose më sakt një urinë dhe dëshirën për të shijuar Shqipërinë me biçikletë. Nisur nga kjo, ne patëm një kontakt nga GIZ Albania, bashkëpunimi qeverisë gjermane, për ta bërë të mundur këtë informacion për publikun. Qartë. Dizenjuam dy itinerare, jo vetëm një. Mm-hmm. Ky është që po flitet është itinerari jugut, është dhe itinerari veriut. Itinerarin e jugut e zgjatëm pak nga ai që aktualisht ofrohet për tregun dhe bëm të mundur që të jetë cirkulare, që njerëzit ta nisin Tiranë dhe të ketë mundësi ta përfundojnë në Tiranë, mm-hmm. duke u munduar të zgjedhim sa më pak rrugë kryesore, të kalojmë, po të shihni pjesën e jugut e ka dhe formën e itinerarit pak a shumë si harta e Shqipërisë. Mm-hmm. Është një pra nisemi nga Tirana, shkojmë në Durrës. Elbasan. Nisim nga Tirana, shkojmë në Elbasan. Mm-hmm. Nga Elbasani marrim rrugën e Gramshit, e cila është në përfundim akoma pjesa e Maliqit, por që do jetë mm-hmm. një rrugët më të bukura në Ballkan për të shijuar me biçikletë. Më pas vizitohet Pogradeci, kalohet në Korç, Erseg, gjithmonë zonë rurale, rrugët mm-hmm. janë me asfalt mirë përgjithsisht, por ka dhe pjesë me pak asfalt të atë rrugën e shoh pak të vështirë. Korç, Erseg, pastaj që duhet ajo të... është një nga highlight-et, nga pjesët më të bukura të itinerarit. Se unë kam bërë me makinë, edhe është një rrugë mali që ishte pak e vështirë, apo është imagjino me biçikletë duhet të patjetër shumë e bukur. Me makinë ty të zhdukur e vështirë se e ke bërë për 2 orë, kupton? Mm-hmm. Ndërkohë që me biçikletë ti ke mundësi ta shijosh gjithë ditën, ke në dispozicion gjithë ditën edhe janë të mjaftueshme 8 orë për ta mbyllur të po themi 70 kilometra që është një itinerar. Po këtu besoj që shumë e rëndësishme është që tha Pieri, një përgatitje e mirë fizike për të përballuar këtë relief. Po, masi mbaruam dizenjimin e turit mm-hmm. edhe e që ta mbyllnim, pastaj nga Erseka dalim në Tepelen, vizitojmë Gjirokastrën, që është pjesë e UNESCO-s, nga Gjirokastra vizitojmë Butrindin po prap në Saran, shijon gjithë rivierën që është Mahnice, ke një ngjitje spektakolare të llogaras me një pamje Mahnice, që do të thënë për shumë njerëz do duket shumë sfiduese, por duke patur një pamje të tillë nuk e vëre fare pjesën e ngjitjes. Pastaj pjesa më interesante është zona e lumit Vlorës, Gusmar, Nivic, Tepelen, është një pjesë që nuk është prekur fare nga pjesa e ciklistave dhe ne kishim dëshirë që ta fusnim pjesë të turit. Është një peizazh super i bukur. Mbas Tepelenës do vazhdosh detyrimisht pak në autostradë, mm-hmm. sepse duhen to lidhjet midis rrugëve interurbane. Përfundoj në Berat, nga Berati në Karavasta, është lugina shumë e bukur, laguna e Karavastas, dhe më pas në Tiranë. Ky është itinerari i UNESCO-s, i vum po të njëjtin emër, duke qenë sepse ofrohet aktualisht nga shumë operatorë të tjerë dhe ishte ideja të jepin dhe një boost më tepër që një shtys që dhe operatorët e cilët nuk e ofrojnë tani të kenë mundësi ta ofrojnë si shërbim. Por janë edhe gjithë pasurit tona kombëtare që mbrohen nga UNESCO së bashku, jo, që vizitohen në këtë tur. Janë Butrinti, është Kalaja Gjirokastrës, është Kalaja Beratit, është ushqimi shumë i mirë që njerëzit provojnë dhe mbeten të surprizuar, janë njerëzit shumë të mirë. Mm-hmm. Ne kemi përshtypjen se makinat janë problem, a kupton, po fatkeqësisht, do të thonë fatmirësisht, nuk është më problem, janë shumë të kujdesshëm edhe shoferat në lidhje me ciklistat. Për ti respektuar. Foto jam fjalë, është gazetari, i cili erdhi. Ky është gazetari New York Timesit. Alexi erdhi për të bërë një shkrim për një nga revistat më të mëdha amerikane, Adventure Cyclist, në lidhje me mundësinë që ka Shqipëria, me bukuritë që t'jep Shqipëria për të bërë cycling në Shqipëri. Duke qenë se mbeti i mahnitur nga lugina e Vjosës, artikulli nuk ka dalë akoma, mm-hmm. por ai mori guximin t'ia sugjeronte New York Timesit luginën e Vjosës si një nga atraksionet më të bukura për 2023-shën. Që duhet një nga 52 që duan për këtë vit. Kështu që pa dalë akoma artikulli i tij që besoj do ta përshkruaj më intensivisht me gjitha etapat, lajmi u bë për New York Timesin dhe për Corriere della Sera. Iden, për ty si kryebashkiake, besoj që është
Një super arritje, të promovohen. Marim parasysh që gjithashtu ne sapo hym dhe në vitin e sportit për Tiranën, kështu që jemi fokusuar shumë në aktivitetet të kësaj natyre, pra do të promovojmë shumë dhe periferinë e Tiranës me ciklizmin si sport. Pra jo vetëm si transport në qytet. Dhe është shumë mirë për turizmin, duke qënë se tashmë Shqipëria po njëtë ndryshe, sepse po përfshim dhe një kategori tjetër turistës. Nëse më përpara, sepse ne në vitin që kaluam kishim një boom turistës, shumë më të lartë nga gjithë vitet e tjera që kemi patur. Dhe mendoj se këtë vit, do ndosha edhe dyfisojmë numërin që kishim përpara, me gjithë përgatitjet të cilat po bëjmë dhe me gjithë kujdesin që ka treguar Shqipëria ndaj arritjeve për turizmin. Po gjithashtu marrim parasysh edhe programet e ndryshme që janë bërë nga organizata ndërkombëtare që janë të janë në Shqipëri, i kanë dhënë një fokus shumë të madh turizmit, cilësisë së shërbimit, etj. Që kur ata të vinë të ndjen jo vetëm si në shtëpinë e tyre, po dhe të kenë një eksperiencë tepër të kënaqshme të asaj që përjetojnë në Shqipëri. Si që tha dhe Klarti, ushimin në natyra perfekte që ka Shqipëria, që i kemi gjitha, si malet, si detin, ne në fakt të vejë vizituam me Klartin dhe pjesën e lumit Vlorës, të fshatrave të Vlorës, dhe është një destinacion fantastik me bicikletë. Unë nuk e kam bërë të gjithë rutin, të gjithë UNESCO cycling. Ja ku dalin detyra edhe për shqiptarët, se në këto janë promovime që thrasin turistët e huaj, turistët e pasionuar, por nga jashtë, që unë asnjëherë nuk e kam kuptuar, por ca gjëra ka nga ata nga jashtë i kanë mësuar përpara nesh, i kanë bërë. Pra nuk e di si njoftohen me njëri tjetrin e marrin vesh dhe i zbulojnë. Ndërkohë që një gjë e mirë është ajo që tha Klardi, që këto janë ture që të prezantohen edhe për gjithë dashamirëset të bicikletave në Shqipëri, si në rastin tuaj, Pierre, që organizoheni, dhe ti në fakt nuk e ke bërë një tur të tillë. Tur të tillë të gjatë, jo. Ne thjesht kemi bërë ture një ditore, do më thonë që shkojmë deri diku, për shembull, me furgon, me makinën e bicikletave, bëjmë atë turin, kthehemi prapë në Tiranë. Po që tur, do më thonë, disa ditore, akoma s'kemi bërë. Pikërisht. Por për të bërë një tur të tillë duhet edhe bicikleta që të jetë e përshtatshme. Jemi përballë me fotos më mahnitse me merch këm përballë. Me një grup amerikanësh, më sakt, ishim gjatë një inspektimi të turit, këta kishin ardhë apostafat dhe turi është dizenjuar posaçërisht për këtë lloj kategorie turistash që vinë vetë me si që shifnim me çanta në bicikletë, aq kanë gjithsej me vete, dhe udhtojnë botën me bicikletë. Tani, me këtë bicikletë, sa vënde ke mundësi këtu, pra, për i kryohen, për të vënd çantat bagajet? Çantat e mëdhaja ke 4 mundësi vëndesh. Ku janë 4 mundësi? 2 janë aty mbrapa, 1 nga njëri kraj, 1 nga kraj tjetër, edhe 2 janë po prapë të zgara për para, po mund të vesh edhe tek tubi. Tek këto të dyja. Këto janë parsoret. Pastaj mund ngarkohesh siç e shikon. Dhe këtu merr gjithë shtëpinë me vete? Po, një pjesë të madhe të atyre që të nevojiten. Çadrën e kampingut, një furnell të vogël për të gatuar. Çfarë thua? Po, një mbulesë. Domethënë gjithmonë duke këto çanta të këto. Gjëra që janë lightweight, domethënë me pak peshë. Po, gjithashtu. Interesant, dhe ne marim valizën e madhe me vete dhe prap njaftojmi. Me sa kemi marim, imagino me një bicikletë të marrë gjithë shtëpin me vete. Merë ajsta të duen për të bërë një udhim një vjeqar. Një vjeqar? Po. Me një bicikletë? Po. Oke. Mbas edhe më shumë. Se po flasim për shumë... Për stinën e verës po ta pranoj, po një vjeçar të robat e dimrit e këto më duket pak vështirë. Po dhe bike touring zakonisht shumica, do më thënë, e bëjnë zakonisht pranë verës e vjeshtë. Pikërisht, e këto do atë pysja që besoj që edhe periuda kur mund të shijohet, cila është? Nga pranë vera në vjeshtë? Pranë vera, do më thënë nga marsi dhe në qeshorë, sa s'ka ardhë ajo fejarë, do më thënë. Edhe pasaj shtator, gushti duhet jetë fundi korrigu dhe gushti duhet jetë pa mundur nga pikpamja fizike, sepse shumë vapë. Ama shtatorit, tetorit, dhe njerë dhe nëntorit, u dhe ne prapë mund tjenë shumë të bukur për të shijuar. Dy javë të parët e nëntorit. Po, si ka bërë në 2022 për shumë bukë. Sezon turistik në Shqipëri, kryesisht ai ka qënë.
për gjithë llojet e turizmit. Po, edhe për biciklet, kësaj herë është shumë përshtatshme. Klart, në fillim se jemi drejt të fundit, më tregove që në fakt janë dy ture. Pra, është pikërisht ky që e prezantuam, që nis në Tiranë dhe përfundon pranë të sjell prapë në Tiranë. Është turi Veriut, që është quajtur Arbri Road, duke marrë shkask nga, dhe ka marrë emrin nga rruga e Arbrit, e cila sapo ka përfunduar, që viziton zonat më thella të Veriut, duke u nisur nga rruga e Arbrit. Dalim Peshkopi, Kuks, Valbon, Fusharrëz, Shkodër, preket Thethi, Tamara, kthehemi poshtë gjatë rrugës vjetër të Lezhës. Dalim diku afër Rinasit dhe mbyllim Tiranë. Është një itinerar pak më i shkurtër, është pak më i egër. Është shkon më shkurt ky nga Veriu. Është pak më shkurt. Ky i Veriu duhet shkojë diku, në mos dua të gabohem, me kilometra diku te 600 e pak kilometra. Ah, që nga gati gjysma po them, ja. Ndërkohë që i jugut është 1080 kilometra. Okay. Qartë. Por që besoj që duhet jetë shumë interesant edhe ky tur i tillë, sepse shë zona shumë të bukura, shkon në Alpe, shkon në Bjeshk. I kemi dhënë mundësinë që edhe zonat më të thella, ato dyqanet e vogla, ato shtëpitë e vogla, të kenë mundësi të krijojnë një farë të ardhurë duke pasur sa më shumë turista që shkojnë atje. Mos jenë vetëm e përqendruar në zonë. Por që besoj aty shijon dhe Shqipërinë e vërtet, në kuptimin e ushqimit, e mikpritjes, e njerëzve. Normal. Këto do të veçohet për shkak nga gjithë udhëtimet e tua në një zonë që e ke shijuar shumë. Pavarësisht se je shqiptare, ke shijuar shumë Shqipëri aty ku ke shkuar. Siç e thash pak më parë, kjo pjesa e lumit të Vlorës është fantastike, ka natyrë super të bukur edhe aq më tepër në fund të udhëtimit ti mund të shijosh dhe detin e jugut që e mbyll udhëtimin në mënyrë shumë të bukur. Fix me një zhytjes. Pastaj që ta t'ja vlej, ë, e gjitha. Pierre, për ty këtë do të veçoje? Ti Tiranën ke specialitet, kam ide, nuk? Në Tiranë kemi bërë më shumë ti me durotakun, dhe më thënë ture, po që unë do të veçoje shumë edhe Razmën. Edhe Razmën është vënd shumë mahnitës. Është gjikë sfiduës, se është në gjitje, do zdo. Thethin, edhe i mund bëhet në biciklet. Janë gjitje pak sfiduese, po që janë shumë të bukura, domethënë. Në fund ditës pastaj kur e shef se ku ke shkuar, çfarë ke arritur, është një ndjesi shumë e bukur. Ti me një përshtypje apo sugjerim për ta mbyllur? Unë jam dashuruar me jugun. Ushqimi ka më shumë llojshmëri, itinerari është pak më i gjatë, kupton? Edhe ka shumë pjesë që mund të vlen për të përmendur, si për shembull rruga e vjetër e Kripës, e Salaris, që është një perlë me një pamje shumë të bukur, është zona e Ersekës, e Leskovikut, dhe ajo është shumë e bukur, gjithashtu edhe pjesa e Moglicës dhe nga Gramshin Moglicë është kryevepër. Gjithashtu. Për të shijuar edhe për ata që normalisht janë të dashuruar mbas ngarjes së biçikletës, por edhe për të tjerë që pak se mund shijohet edhe në formë tjetër, ëh, një tur i tillë, mjaft që krijohet një rrugëtim. Mund shijohet me makinë, mund shijohet gjysmë me biçikletë, gjysmë me makinë. I jep mundësi ta shohësh Shqipërinë në shumë kënd vështrime. Faleminderit Klart, faleminderit Iden, faleminderit Pierre, që do të shkojmë në një ndërprerje publicitare dhe pas pak me të ftuar të tjerë në studio për diskutuar lidhur me shtysën që kanë konsumatorët shqiptar teksa shkojmë për të bërë pazarin, zgjedhin nisur nga cilësia, apo nga kostoja, apo nga shia. Studimi e ka përgjigjen e vetë, megjithatë, gjithmonë vlen të diskutohet. Ngrem pikë pyetje dhe i diskutojmë pas pak në pjesën e dytë.